nuk mbrohem unë nga imuniteti, nuk mbrohet Sali Berisha nga sovraniteti, as dhe kushtetuta, por Sali Berisha nuk pranon që nën diktat t'i shkel ato. Ky është ndryshimi. Unë nuk mund shkel ato. Dhe rruga e vetme për t'i mbrojtur ato është transparenca. Është transparenca. Kështu që cili do jetë qëndrimi im, e them dhe njëherë, nuk ka forcë në botë përveç të gjithë fuqishmit që mund me pegoj mua pa ushtruar misionin tim të besuar nga zgjedhësit shqiptar. Kjo është përfundimtare. Sa di unë, kryetari i Partisë Demokratike në takimin me zonjën Kim ka kërkuar të njëjtën gjë dhe ftoi çdo shqiptar të kërkoj të njëjtën gjë, transparencë. Por ata që s'bëjnë transparencë dhe u ofrojnë barin shqiptarve, kërstojnë me barin, ata ka një problem madhor. Ata kanë frikë e vërteta. Ata i tremen. Unë kam deklaruar se një vendim, një fakt po të paraqitet. Unë marrë vendimet e mija, por nga na tjetër, qëndroj i vendosur dhe ta dini mirë që nuk ka forcë në botë që të m'imponoj mua përveç transparencës një qëndrim tjetër përveç se këtij që kam shpallur.